Policia e Kosovës ndëron mënyrën e reagimit ndaj serbëve që provokojnë e fyen ata dhe shtetin e Kosovës. 622 vjetori i betejës së Kosovës mund të mbahet mend si një nga ngjarjet kur policia ishte larg turmës që festonte. Megjithatë, nuk qëndroi duar kryq përballë fyerjeve që të rinjet serb bëjnë teksa largohen nga Gazimestani. Disa të rinj serb u shoqëruan në polici pasi fyen e provokuan policinë e Kosovës. E në disa raste u hoq flamuri serb nga dritaret automjeteve, që po ktheheshin për në Serbi, po kështu edhe parullat me mbishkrime nacionaliste. Por liria veprimit e policisë së Kosovës ishte e kufizuar. Brenda lokacionit ku po festohej, ndodhej policia e Ulexit, e cila qëndroi indiferente gjatë gjithë kohës. Serbët dogjen një flamur amerikan dhe fyen shqiptarët dhe shtetin e Kosovës, ndërsa shfaqen dashuri e nostalgji për figurat më të uryera në hapësirat e ish Jugosllavisë. Gazimestani pa dyshim është kthyer në një vend frymëzimi ku serbët ushqejnë ndjenja të forta nacionaliste për Kosovën. Të ardhur nga gjithë Serbia e po kështu edhe nga Kosova, serbët kujtojnë me krenari kasapin e Ballkanit Slobodan Milošević, i cili 22 vjet më parë pikrisht nga ky vend paralajmëroi luftra dhe gjakderdhjet që do të ndodhnin pak më vonë në Jugosllavi. Vit çdo vit nga Plemetini me bluzën e Slobodan Miloševićit. Asgjë nuk mund të ndryshoj me drejtuesit tuaj. Kosova ka qenë dhe do të mbetet Serbi. Ajo që kërkon Perëndimi dhe Amerika, se Kosova duhet të ndahet apo të jetë shteti pavarur, kur nuk ka për të ndodhur. Sot shoh se ka shumë të rinj që u kthehen në rinjve të vendit. Unë kam udhëtuar nga Beogradi. Jam nga fshati këtu afër. Unë jam antar i një partie, ndërsa ky është i Partisë Socialiste SPS dhe ky është dallimi i vetëm. Nuk është se nuk e çmojmë Slobodan Miloševićin, sepse ai ka qenë mbrojtësi i shtetit të Serbisë dhe ka qenë kundër bombardimeve të NATO-s, të cilat kanë qenë kriminale. Miloševiqi nuk është vetëm një figurë për të cilën këta serb ndjejnë nostalgji. Ratko Mladić është një tjetër kriminal, fotografitë të cilit mbahen me xhelozi në duart e një populli i cili synon integrimin evropian. Patriarku Irinej sërish ju drejtua qytetarëve serb me porosi nacionaliste. Ai bëri thirrje që nëse është nevoja të flijohen për Kosovën. Bëj thirrje që të kemi shpresë te Zoti, se nuk do të harrojmë dhe unë ton, dhe shteti serb po ashtu nuk do të heqë dorë. Për dallim nga brezi i vjetër serb, fëmijët nuk duken edhe as të entuziazmuar me këtë festë. Ndonse të mbështjellur me flamurin serb, disa të rinj nuk e din as pse kanë ardhur e as rëndësinë historike të asaj që njihet si Betejë e Kosovës. Unë vi këtu çdo vit dhe kur nuk do ta humbja këtë ngjarje, por nuk është se dim shumë për të. Në këtë ngjarje morën pjesë ministri serb për Kosovën Goran Bogdanović dhe princi Aleksandar Karađorđević. Ndryshe festa e Vidovdanit për serbët do të thotë pasqyrim dhe dëshmi e asaj se kush ka qenë populli serb. Për Top Channel nga Gazimestani, Arta Berisha.